Do vej torta pandistele. No, coccolò. Usiamo i biscotti. Do grim biskotat këtu. Guardate, ho ritrovato il mio tablet di 2 anni fa. L'ho ritrovato finalmente. Ja kishe fshirë mami, po do t'ja fshir prap. No, perché io lo nascondo. Li frullo io. Sì, amore, sì, ora li frulli te. Guardate, adesso sto facendo un gioco tipo dove si colora in disegno. Vabbè, grini këtoja dhe do shikojmë që sa do na duhen Cheesecake akoma. pandistelle fai tipo. Ja gocën i biskotat i grim për të përgatitur bazën e tortës. I hedhim në një kup. Këtu ja presim gjalpin, unë i kam hedhur gjysmën e pakos gjalpi. E pres në 4 ore dhe e vë në mikronde për të shkrirë. Duhet i kisha hedhur edhe më, të themi, më pak fare gjallë, po s'ka probleme, mirë doli dhe këshuja. Më duket se kalova pak dozën, po s'ka gjë. Ja i trazojmë biskotat bashkë, si që kemi grirë me gjalpin. Si keni kaluar sot o gocat mira, si keni qenë, gjithë shoqëria ime, jo vetëm gocat. Uroj që të keni kaluar një të diel të bukur, si që u ka dashur e bardhë e zemrës. Dhe ju uroj se avash iku. Dita erdhi nata, uroj një fillim jave të mbar për nesër. Ja dhe bazën si e bëm, e përgatitëm dhe e futëm në frigorifer për gjysmore, dhe këtu do përgatisim panën. Sa të rri baza në frigorifer, ne do bëjmë gjërat e tjera. Kemi rraur panën me mikser. Tani kemi hedhur 250 gram mascarpone. I rrajmë të dyja bashk. Derisa të formohet ashtu siç dëshirojmë neve. Edhe ja, ku doli, perfekt. Ja, super. Nuk bie fare. Këtu i kemi vendosur edhe pandistele. Kjo është një çokollat e përgatitur kastile për të bërë torta pandistele, që i thënë këtu në Itali. Po pak më parë kam hequr pak panë që më duhet për dekoracionin lart. Këtu po i qeshja me burrin se po fliste me Tiatin. Pardi kishe takuar një nga orikumi i Vlorës, më duket, mos gaboj. Edhe i kishe pyetur burrimin, kishe thënë që po ti shqiptari, jo nuk jam shqiptari, kishe thënë ai. Po pse nuk je shqiptari, kishe thënë burrim? Nga jeti, jam nga orikumi i Vlorës. Po pse Vlonjati kishe thënë burrim, nuk jam shqiptar. Këtu i kam dërmuar brenda dhe aty te 6-7 biskota nuk i numërova, i kam bërë me kështu me amendje, goconi. Kam marrë nga 3 herë, ke parasysh dhe i kam dërmuar. Nuk i numërova biskotat, mos të... Ju mund difni sa të doni, nëse doni ta bëni. I trazojmë gjitha bashk. Tani i kemi bërë dhe dekorim rreth e përqark me biskotat pandistele, që ti bëjmë atë bordin rreth e përqark tortës. Po zgjidhem biskota se nuk ishin gjitha, ca ishin dhe të thyera. Tani shtojmë
panën mascarpone dhe çokoladën pandistele me gjithë biskotat brenda, gjithë ingredientit, përbersit shqip, se pastaj do na kritikon. Tu i kam edhe gjysmën tjetër të pandisteles lart, çokoladën, dhe tani kam bërë dekorimin me panën, siç ju thash, që e kisha mequr më njanë. Unë nuk jam pastiqere, ta dini. Kërkoj që të bëj më të mirën, mos më shani për dekorimin, se nuk kam bërë askush asgjë. Bëj shaka, ju kam shumë gjanë, çdo njeri i bën gjërat në mënyrën e vet. Të bukura, po të shpifra ushqimi nuk është asnjëherë i shpifur, se Zoti me zina i ka dhënë, me zina i dhuron, se ka njerëz me gjithmonë që nuk e kanë dhe na vin shumë keq për këtë pjesë. Tu kisha mequr dhe pak nga ajoja që kisha bërë përzier me çokoladë pandistele, mascarpone, pan, edhe mbeti një çik fare, doja ta lija dhe e vura edhe në mes të dekorimi i biskotave. Dhe kjo ishte torta jonë, njerëz të bukur, njerëz të mirë, një mbrëmje të bukur. Ju kam shumë gjanë dhe faleminderit shumë për mesazhet, edhe që më ndiqni dhe me që suportoni.